Ne kthehemi në studio, do të diskutojmë për politikën. Kam një panel shumë interesant, me dy djemë që unë i respektoj goxha. Së pari prezentoj Endri Shabanin, nga Nismë Thurje. Endri, mirëdita, faleminderit shumë që jemi ne. Faleminderit për ftesën. Gjithashtu kemi edhe Ergys Mërtirin, sociolog dhe analist. Ergys, mirëdita, faleminderit që jemi ne gjithashtu. Mirëdita, faleminderit për ftesën. Ergis, unë për njës me ty për shkak të një debati social që lindi pas zgjedhjeve të pjesshme në Kukës, si gjithmonë dëgjojmë edhe tezat tila si kur populli e duron, e do, e diramën pavarësisht se ky fundit e shkel e kështu me radhë. Dhe në të vërtet, ka një fije logike që mbetet, pra kishim një skandal seksual të regjistruar në zyrën më të lartë të qytetarëve të Kukësit. Por a është plotësisht e drejt kjo logjik, apo duhet marrë, po themi, më komplekse se kaq? Nuk është më komplekse, nuk është thjesht kjo. Unë mendoj që populli nuk është, pra është i lodhur me Tiranën, nuk është e dojë Tiranën. Unë besoj madje që kjo është qeveria me besueshmërinë më të ulët që ka pasur ndonjëherë ndonjë vend, pra ndonjë qeveri gjatë këtyre 33 viteve. Por vetëmja gjë që e bën Ramën që të vazhdoj të qëndroj pushtet është sepse ka përballë që opozitën më të dobët që ka qenë ndonjëherë. Dhe kjo opozitë është e dobët jo vetëm për shkak të faktit që ajo ka 33 vite që nuk reformohet, ka mbetur po të njëjtë njerëz, tek po të njëjtë figura, nuk reformon as diskurin e saj. Të gjitha gjërat që ka thënë Sali Berisha që në 91-shin vazhdon të thotë dhe sot, nuk ka asnjë lloj as në aksionin politik me të njëjtat kodion, me të njëjtën prepotencë dhe fodullëk bëhet opozitë, patjetër opozitë dhe fodullësh është pak e tepërt. Po të shoh është arroganca e këtyre njerëzve që kanë 30 vite dhe flasin sikur po njësoj si kanë folur dikur Adil Çerçani, njësoj flasin edhe sot përballë qeverisë. Ku nuk ka arsyetim, ku nuk ka racionalitet, ku nuk ka argument, ku pra bëhet thjesht me goditje, me prepotencë, me fyre, me kujtim. Ta bëhet një opozitë banale, themi. Po kjo është një aspekt. Një aspekti tjetër është që kjo opozitë është e korruptuar gjithashtu, sepse ka po ata njerëz cilët ky popull i rrëzoi me 1 milion vota në 2013-ën dhe është çmenduri besosh që ti do e ripërmbysësh Edi Ramën, i cili është i fuqishëm sepse ka përqendruar në dorën e tij pushtete që nuk i takojnë dhe nuk ka pushtete të pavarur që t'i bëjnë oponent brenda sistemit. Dhe pra ti kërkon tash ta rrëzosh këtë me njerëz që ky popull i rrëzoi dhe i rrëzoi sikur ndonjëherë është rrëzuar në qeveri në këtë vend. Dhe përveç kësaj, kjo opozitë është dhe për çfarë? Kjo opozitë ka një pjesë e kësaj opozite ka kryetar non grata i cili nuk pritet, nuk takohet dhe nga asnjë prej kancelarive apo ku diun ambasadave të akredituar në Tiranë, pra askush, asnjë ndërkombëtar nuk e takon dhe ku ndërkombëtarisht është i akuzuar pra lideri i kësaj për korrupsion. Ani në këto kushte unë nuk e di se si mund ta mundësh Ramën. Dhe kokforcia e kësaj opozite për të mbetur në këto linja, pra ona votoni ne ose mbani me shëndet Ramën e meritoni e keni hak. Kjo është arrogancë të cilën e cila nuk i shkon asnjë opozite dhe e cila po e çon këtë opozitë drejt degenerimit, degradimit plot, drejt humbjeve gjithmonë më thella dhe nuk është çudi që kjo do kthehet në një grup militantesk i vogël fundamentalist i cili është aty për të mbrojtur një budallëk politik 33 vjeçar dhe asgjë më tepër. Ju thoni që përballë është Berisha, por nuk kanë munguar as alternativat. Një prej tyre e kemi edhe në këtë mini panel. Endri, për shumë persona, zgjedhjet e Kukësit janë një shembull i humbjes së shpresës edhe tek opozita. Nuk po them për gjithë, por për shumë individ. Mund të materializohet një mbështetje për partitë e reja, për fshirë tuajën, kjo pak nëjësi? Keni parasysh, në Kukës, Nismë Thurje ka më shumë këshilltar bashkiak se shumë partitë vjetra. Okay. Pra, në zgjedhjet e majit, Nismë Thurje ka fituar përfaqësim për dy këshilltar bashkiak në këshillin bashkiak të Kukësit. Kështu pa dyshim që këtu ka shpresë, pra ka vend për progres. Ajo që praktikisht ka ndodhur është që Partia Demokratike ka humbur kapacitetin për të ndryshuar leadershipin e vet. Pra
demokratët, cili do se janë bërë tash 7 degë, po demokratët kanë dështuar... Kur thua PD dhe Basha dhe Berisha, po jo, që ti jemi të qërë. Ok, e kuptoj, po e kam fjallën këtu. Ajo që ka ndodhur është që demokratët, ose ata që quhen antarë të Partisë Demokratike, ose quhen militantë të këtij grupimi, nuk e kanë gjetur forcën për të ndryshuar leadershipin. Pra, duke qenë se ata nuk e kanë gjetur forcën për të larguar Sali Berishën, ajo që ka ndodhur është që po i largohen votuesët. Pra, sot, dhe nuk është si fiton zgjedhjet e Rama, ju vetë zgjedhjet PD-ja. Ky shtelbi, dhe kjo i shërben në një farë mënyrë pushtetit. Keni parasysh, kur ndodhi tragjedia e Gërdecit, Sali Berisha u kujdes veçanërisht që të fitonte zgjedhjet në Gërdec. Dhe këta kujdesen vazhdimisht që të fitojnë zgjedhjet aty ku ka një skandal, që në fund të ditës ne themi që fajin e ka populli. Pra me pak fjalë, ky popull e meriton qeveri që ka, ky është i popull që s'ka respekt për veten etj. Dhe këtë do, pra pushteti këtë do. Do që ne praktikisht fokusohemi te populli dhe themi që hajde të ndrojmë popullin, se nuk ndryshojmë dot politikën ose nuk ndryshojmë dot liderat politikë. Në fakt, po ta studiosh, nga zgjedhjet në zgjedhje, nga 2021-shin në 2023-shin, Partia Socialiste ka marrë më pak vota, pra ka rënë me 21% vota mesatarisht, 25% në Tiranë, 21% në Shkodër, 22% në Durrës, pra ka marrë më pak vota se që ka marrë në 2021-shin. E me gjitha të, ka fituar më shumë se që ka fituar në 2021-shin. Si ndodhë kjo? Kjo ndodhë sepse pala tjetër, ata që janë kundër Edi Ramës, ata që duan ndryshimin, ata që janë të mërzitur me mënyrën si qeveriset Shqipëria, ata nuk kanë besim tek opozita. Pra ata nuk kanë besim që gjërat mund ndryshojnë përmes votës. Kështu që në këtë pikë padyshim që ky është dështim i opozitës. Okay. Dhe këtu është gjithashtu dhe një mision për çdo aktor të ri brenda partive tradicionale apo jashtë partive tradicionale që të e para të rikthej besimin te zgjedhja, besimin te politika, si e vetëm një mënyrë që ne ndryshojmë gjërat, s'kemi si ndryshojmë ndryshe. Sepse kur njerëzit besojnë që gjërat nuk ndryshojnë me zgjedhje, atëherë do largohen. Nuk do presin, nuk do angazhohen politikisht dhe angazhohet vetëm ajo pakicë aktive. Pra Edi Rama vërtet ka më pak vota, por votuesit e Edi Ramës janë votues aktiv, pra ata shkojnë votojnë. Ndërkohë që 75% që tjetër i shoqërisë nuk arrin ta ndryshojë dot sepse nuk mobilizohen politikisht, se kanë humbur besimin, kanë humbur shpresën. Kështu këtu është thelbi i problemit. Okej, ndërkohë nuk u përgjigje nëse Bashën dhe Berishën e shet të njëjtë dhe do të kaloj tek Ergysi për një opinion. Në çfarë kuptimi të njëjtë? Jo, the PD-ja, duke qenë se nuk e din kush është PD-ja tamam. Tani, normalisht janë ndarë në 3-4 degë. Dhe sigurisht që kjo e dobëson opozitën. Por unë besoj që faktori kryesor këtu është roli që ka luajtur Sali Berisha. Pra, praktikisht, në qovë se unë besoj, në qovë Sali Berisha nuk do t'ishte sot në politikë, pra do ishte tërhequr që në 2013, opozita sot do t'ishte, besoj, do t'ishte më e fuqishme. Pra, ne kemi parë që edhe në zgjedhjet e 2017, edhe në zgjedhjet e 2021, pati një trend, një tendencë, që dal nga dal të lëviste mbështetja nga pushteti drejt opozitës. Tani më duket shumë vështirë që partitë e vjetra ta në një farë mënyrë ta kapin veten apo të një farë mënyrë të ngjallin shpresë për shkak të këtij konflikti të brendshëm ku unë besoj që strumbullari ose faktori kryesor është Sali Berisha. Bash është më pak fajtor. Nuk është, unë nuk kam gjyqtar. Padyshim që zgjedhjet në 2000 zgjedhjet e fundit në 2021-shin praktikisht secili kishte përgjegjësinë e vet. Në 2017 ishte Basha ishte në krye të partisë, pra nuk dua ta amnistoj. Okej. Por unë e shoh si faktor kryesor rolin e Sali Berishës këtë pikë për shkak sepse u mesazhon unë ai ka dhe influencën më të madhe tek Partia Demokratike. E qartë. Pra, duke qenë se ka influencën më të madhe, besoj që ka edhe përgjegjësinë më të madhe.
Ergës, je dakord me Endrin tek kjo pjesë që fajtori më i madh është Berisha dhe a shihni shpresë tek rrugtimi që ka ndërmarr zoti Basha? Pra, kërkon një distancim të plot, megjithatë historiku nuk është në avantazhin e Bashës. Pra, problemet janë të shumta. Mund të ketë, po themi, një mposhtje të Berishës nga Basha, a do të ishte mirë për opozitën, a do të ishte mirë për demokracinë? Patjetër që jam dakord me faktin që Berisha është fajtori më i madh, por unë nuk e shoh thjesht si çështje sasiore fajn. Domethënë, shiko, duhet të kemi parasysh çfarë ka ndodhur në këto 30 vite. Në këto 30 vite kemi një lider i cili nuk ka hequr dorë nga politika me gjithë goditjet, dramat, me gjithë katastrofat që ka shkaktuar krahut vet politik. Domethënë, është një lider që populli rrëzoi me armë në 97-ën dhe nuk hoqi dorë, vazhdoi. U rikthye me vota, me ambasada, me gjitha mjetet, pra u rikthye edhe pas degradimit dhe nuk do rikthehet dot nëse kampi i kundër, pra PS-ja nuk do ishte përçar në midis Nanës dhe Metës. Pra nuk është se u bë majorant, u fitoi sepse ndodhi një aksident nga krau tjetër dhe përfitoi ky këtej. Nga ana tjetër pastaj, mbasi e rrëzuan me votë dhe me 1 milion vota, tani kërkon të rri në heshtje, pra çfarë ka bërë ky? Se ky ka bërë një gjë që nuk e dia ka bërë në një lider tjetër në botë, më thënë, do të jemi vetëdijshëm për nivelin e sakatimit ku pra që largohesh me armë dhe kthehesh me votë. Ai jep një dorëheqje të shtirur dhe zgjedh një person cilin e ka besnik dhe nga ana tjetër i qëndron atij në kokë çekan për të mos ta lënë atë të forcohet dhe të fuqizohet sepse ai kërkon të jetë faktor dominues politik nëpërmjet duarve të tjerëve, domethënë. Kjo është një katastrofë, është moralisht e ndyrë, domethënë, sepse ti po gënjen popullin, njerëzit e tu të gjithë, domethënë. Dhe nga ana tjetër ti po e shkatron të forcë politike sepse ne paktën gjithkush e ka thënë në publik ose paktën e ka perceptuar që Basha nuk është i vetëm në krye të Berishës dhe madje edhe vetë Rama këtë kishte për pikën e vet më të fortë fushatës tij që thonë ju vërtet mendoni se votoni për Bashën, por nuk është Basha ai që do të drejtojë nesër qeverinë nëse këta fitojnë. Pra, këta Bashën e kanë nxjerr aty në vitrinë, ndërkohë që janë këta që do marrin pushtetin nesër duke qenë në prapavi. Dhe sigurisht Basha 2.0 mund të funksionojë apo është e vështirë? Po duhet të them pra që Basha ka shumë faje dhe një prej fajeve më të mëdha që ka është edhe fakti që ka pranuar Berishën mbi supë, domethënë duhet të pohuar këto. Por nuk mund të krahasohet pra strumbullari me ata që thjesht kanë qenë pjesë e faj, domethënë. Ai gjykimin tim, kjo që ka bërë ky është gjë më e rëndë politikisht që mund të bëjë një politikan. Sepse këtu për të vjedhur e për të vrarë, apo i kanë për të gjitha këta dhe janë pak a shumë bashkëfajtor njësoj. Ky ka plus këtë tjetrën që i ka provuar gjitha me rrëzimet, me arme, me votën e tjerë dhe bën këto lloj trukesh për të qëndruar në politikë duke bërë sikur nuk është. Tani dhe mbasi është shpallur dhe non grata, rikthehet, përçan dhe partinë e zhyt opozitën në këtë lloj degenerimi dhe thotë do po bëj revolucion dhe pretendon tash që të mund Bashën. Pra kjo është kulmi i fikës pas shpine që ai mund të ngre pra kampit vet politik. Në këto kushte tash a mund të bëj Basha? Unë nuk e di kush mund të bëj, domethënë, ka degeneruar deri në atë pikë opozita saqë mua më duket se kushdo tjetër tashmë është zor se do të ngrej. E vetmja gjë që unë mendoj dhe shpresoj është që pikë së pari që të ketë një të ardhme duhet të largohet Berisha, sepse pa largimin e Berishës nuk mund të ketë kurrë zgjidhje, sepse gjithë zgjidhjet do jenë brenda me Berishën dhe me Berishën brenda nuk ka fitore sepse as populli nuk voton, as ndërkombëtarët se duan asnjë lloj shansi politik nuk mund të ketë. Pra pikërisht duhet të larguar ai që pengon mundësinë e zgjidhjes. Dhe pasi largohet ky, unë mendoj që ka nevojë që kampi opozitar të ketë një reformim rrënjësor, themelor nga fillimi, pra të ribëhet kjo opozitë sepse ka 30 vite që është mykur, është kalbur, ndryshkur, është dekompozuar dhe ka nevojë të ribëhet nga fillimi. Kështu që a e bën dot Basha këtë? Në kushtet ku është shumë i dobët, nuk duket se e bën dhe nuk po shoh ta bëj. Por ama me tipu Berisha unë mendoj qoftë ai do ketë dorë të lirë për të bërë diçka ndryshe, unë mendoj që ai do jetë i detyruar ta bëjë sepse nuk mund të fitojë të ndryshe. Nga ana tjetër nuk mjafton kjo, por duhet një unifikimi të gjithë kampit opozitar, përfshirë edhe Shabanin, edhe Adriatic Lapa etj etj. Pra duhet bën gjithta nesër kundër Ramës, duke pasur pas vetes edhe faktorin ndërkombëtar dhe duke menduar dhe shpresuar që nga krau tjetër
do bjerët pushteti, sepse skandalet do vazhdojnë të jenë dhe ndoshta mund të jenë në nivelit atill që do ngre gjithë irritimin mbar popullor kundër ti. Pra, nuk është se është pa shpresë, parësi se opozita ka precipituar dhe ka prekur fundin, por ama kërkohet që të largohet burimi, i, pra të largohet kuçedra që ka zënë burimin e ndryshimit, sepse ndryshe Rama do të vazhdoj të qëndroj prjetësisht në pushtet. Endri, në hapë një diskutim Ergysi dhe pyetimi ka të bëjë pikërisht me gamën e politikanëve të rinj. Një huq, një zakon i politikanëve të vjetër, nuk do a marrësh për keq, por duhet pyes nëse është një huq apo jo. Nuk ju shohim bashkë edhe politikanë të rinj. Për shembull, një pikpyetje ka të bëjë si do të veproni ju politikanë të rinj, në raport po themi dhe me Adriatic Lapën, nga qenë bashkëthemelues i Nismës Turje. Do të bashkëpunoni me të, shumë nga kauzat tuaja janë përbashkëta. Kujtojmë ndryshimi i sistemit zgjedhor, referendumet e kështu me radhë. Mund të vini bashkë me një platformë apo mund të gjeni mekanizma bashkëpunimi? Na e sqaron dot të pjesë? Patjetër, aty kush është miku im, është koleg. Një pyetje kanë bërë aty në studio, kështu që jemi bashkë aktivist. Okej. Okay. Kështu që në këtë pikë unë e shoh vetëm më ngjashëm me Tikun, me Arlind Qorin, se sa e shoh veten me Sali Berisha, Ilir Meta apo Edi Rama. Kështu që në këtë pikë pa dyshim që ka një ravizim midis të rres dhe të vjetrës, midis atyre që janë përgjegjës për situatën ku është Shqipëria sot dhe atyre që kanë qenë anën tjetër të gardit. Pra kemi protestuar, jemi përpjekur të vimë ide, kemi tjetër model politik, kemi tjetër qasje ndaj politikës. Kështu që pa dyshim që ne jemi shumë jashëm, kauzat e kemi të përbashkëta, por momentalisht Adriatiku në djenin time ka nisur një shoqat, pra ende nuk është futur në politikë. Okay. Në momentin që do të garoj për zgjedhje, pa dyshim që do të shohim të gjitha mundësit e për dalë me një platformë për bashkët, përsa përket mua, përsa i përket panus, këtë ftesë, jo vetëm me Tikun që e kemi, si shtash, mikë dhe kolegë, e kemi bërë edhe organizatave tjera, si që është le themi Lëvizja Bashkë, me cilët kemi qenë për shkak të qëndrimit tyre pak më ekstrem ideologjik, kemi qenë pak më larg, por në shumë raste jemi takuar në protesta, jemi takuar në kauzat përbashkëta, dhe ftesa ka qenë e hapur madje publike, ju e keni transmetuar edhe mbas zgjedhjeve, për të bërë bashkë në një betejë që unë besoj që është përballë sistemit. Endri, ka dhe shembuj pozitiv, lista qytetare të përbashkëta që kanë ngaruar në zgjedhje dhe kanë dalë të suksesshme. Dhe ju e njini më mirë se unë, kodin zgjedhor. Në rast se nuk do të ketë ndryshime, duhet konsiderohet diçka e tillë? Kush merr më shumë vota, le të futet në parlament ose në këtë lloj institucioni? Kini mbrazhësh një betejë që Nisma Thurje ka bërë në 2019-ën dhe në 2021-ën, ka qenë pikërisht ajo që solli hapjen e pjesëme të listave, e cila pastaj nga një vendim i gjykatës kryetuese ka sjellë sot hapjen momentalisht hapin e plot të listave, kështu që absolutisht që mundësia është që ne të garojmë me listat përbashkëta. Okay. Por keni parasysh që këtu duhet vullneti të gjitha palët. Pra për sa më takon, dhe për sa më takon mua, panus dhe kolegëve të mi që jemi te Nisma Thurje, nuk kemi lejuar asnjëherë që ambicjet personale të kthehen në pengesë. Okay. Përkundrazi, këtë ftesë kemi bërë dhe vetëvendosjes në 2021-shën, këtë ftesë kemi bërë Lëvizjes Bashkë në 2023-shin, edhe para zgjedhjeve, edhe mbas zgjedhjeve, pra në mënyrë sistematike, sepse sikur se kemi refuzuar bashkëpunimin me partitë e vjetra, kemi synuar që të krijojmë një grup, një front me grupimet e reja. Okay. Pastaj, keni parasysh që kjo varet nga preferencat e tyre, nga ideologjitë e tyre, varet nga projektet e tyre, nga njëherë varet dhe nga pavarësia e tyre. Do të thënë, ndoshta mund të ketë individ apo grupime që nuk janë të lirë për të bashkëpunuar me të rinjt. Dhe këtë pikë unë nuk e ndjej të gjithë. Okej. Një tjetër pikë që doja të pyesja, ka patur, po themi, një paqartësi të lëvizjeve të reja. Jo kanë dalë si lëvizje, si shoqata, etj. Beson se ju ka dëmtuar pra kjo? Duhet kishte i dalje me të parën si parti politike, një organizim të mirë fillt nga fillimi, po themi me norma demokratike,
sepse kështu ngjan disi e çuditshme. Pra, ka patur shumë lëvizje që kanë përfunduar si parti. Ajo që s'është kuptuar është pse ka patur një periudhë të gjatë tranzitive. Ka qenë pasiguria ose çfarë ka qenë? Nuk do të flas për të tjerët. Unë vetë jam aktivist i shoqërisë civile. Dhe ju më referua dhe si politikan, nuk është se përqafoj këtë si identitet. Unë jam pedagog, pra nga identiteti im personal është qenë pedagog, dhe pa dyshim që kam qenë një gjithmonë një pedagog i angazhuar në kauzat publike. Kam punuar me organizata ndërkombëtare, kam protestuar, jam angazhuar si një aktivist shoqërisë civile, jo si njëri që kërkon të marrë poste publike. Dekor, po përfaqësimi politik... Pikërisht, pra. Ju garoni për diçka, apo jo? Pikërisht. Dhe Rubikonin e kemi kaluar në 2021-shin, sepse pam që ishte e kod. Pra, ne kemi protestuar, dhe Zotë Mirëtiri ka qenë aty, ku kemi protestuar për teatri, kemi protestuar për çështje të tjera. Jemi rraur, jemi marzvar, jemi injoruar, jemi dhunuar. Në fund të ditës, nuk kemi arrit pengojnë do të asgjë. Okay. Nuk kemi arritë të ndryshojmë dot asgjë. Kështu që në këtë pikë, sigurisht edhe si një pjekje e brendshme individuale, edhe si një pjekje e mendimit në grup, kemi menduar që e vetëm mënyrë se si mund të ndryshojmë gjërat këtu është që të kemi më shumë pesh politike. Dhe fatkesisht, me instrumentet që ka Shqipëria sot, duke qenë se nuk kemi një demokraci pjesëmarrëse, pra duke qenë se nuk kemi instrumente që mund të aktivizojmë përmes shoqërisë civile. Për shembull, më rastin e ligjit zgjedhor. Ne çuam 50.000 firma në parlament. Në qoftë se do të kishim instrumente funksionale aty, ai projekt ligj do duhet të ishte diskutuar më një herë etj etj. U sol vërdall dyrëve të parlamentit. Ne kemi çuar një projekt ligj tjetër për plazhet. Sot e sa dita ende nuk është diskutuar. Pra, duke qenë jashtë parlamentit, duke qenë jashtë Këshillit Bashkiak, duke qenë jashtë vendimarrjes, në kushtet kur Shqipëria sot nuk e asnjë pesh, pra nuk arrin do të influencosh. Kështu që kjo ka qenë progresi gradual dhe natural, ku ne kemi menduar që e para ne mund ta bëjmë më mirë se këta. Okay. Pra jemi më të ndershëm, jemi më të përgjegjshëm, jemi më të përgatitur dhe kemi treguar në historikun tonë që realisht duam ta ndryshojmë me themelin të shoqërisë. Kjo ka qenë arsye pse jemi angazhuar politikisht. Okej. Okay. Ergys, ke ndonjë kritik, sepse fjalë të mira unë kam goxha për Endrin, por unë jam tek to paqartësit. Bie dakord me ato që unë shtrova në formën e kritikës edhe përmes pyetjeve? Unë mund të kem shumë kritikë. Shet ndonjë mangësi tek të rinjt? Unë mund të kem shumë kritikë, apo unë respektoj hierarkinë e qedereve që i bëhet këtij vendi, kështu që për daltje Endrin ka shumë rrugë gjatë për të bërë. Unë e mirëpres çdo forcë të re që futet, sepse çdo forcë e re fut diçka të re, fut një risi dhe është pozitive. Nga ana tjetër unë besoj dhe si thosh, i mbështes forcat e re edhe për një arsye tjetër, sepse zgjojnë dhe tërheqin elektorat tjetër i cili ndoshta nuk shkon të votojë dhe kjo është pozitive, sepse çdo votë që Endri Shabani tërheq në politikë është një votë e cila ndoshta nuk do shkonte të votonte dhe duke shkuar tek Endri ka shkuar kundër Ramës, mendojën, dhe por ama unë kërkoj dhe do doja që në një të ardhme të ketë një koalicion të gjerë të gjithë faktorëve opozitar. Për këtë ka nevojë ndoshta të ndryshohet ligji elektoral, të rikthehet mundësia për të bërë koalicion, sepse kjo është një nga krimet më të mëdha elektorale që është bërë, pra ajo çfarë bëri Rama që eliminoi të mundësinë e koalicionit. Ishte një prej krimat më madhe, sepse është mënyra më shëmtuar se si mund të prodhosh ligje që pengojnë rotacionin, domethënë, sepse në kushtet ku jemi, një pushtet i kapur është gjithmonë një pushtet i cili arrin të garantojë vota, pra një sasi të caktuar vote, por pa bërë dot majorancë, dhe e gjithë përpjekja e Ramës dhe ligji elektoral që krijoi ishte për të penguar mundësinë që të ketë majorancë në krau tjetër, pra për të bashkuar copëzat e puzzle-it. Sepse gjithmonë, kudo ku ka pushtete në nivele, theme, autokratike, si që shky i Joni, kemi një pushtet fuqishëm dhe një opozit të thërmuar në shumë zëra. Atëherë, që të ketë rotacion dhe të garantohet rotacionit, duhet që këtë puzzle i opozitës të mund të krojë një koalicion për bashkët, sepse realisht shoqëria nuk është në koalicion. Endri bëri paka shumë qartë që një formë vie kuqe janë partitë e vjetra. Ju thoni për koalicion për bashkët
Të gjithë opozitës apo të faktorëve të rinj? Do doja të gjithë opozitës, tash partitë e vjetra të reja kjo vlen shihet sepse unë besoj që edhe të partitë e vjetra ka pjesë që ndosha, sepse nuk besoj që gjithë antarët e Partisë Demokratike që vetë Partisë Socialiste janë parësisht janë kapur nga individ të cilët janë burimi i sëmundjes në këtë realitet 30 vjeçar. Nga anë tjetër pastaj sigurisht politika është dhe kompromis, unë nuk kam qenë asnjëherë për idenë që të kërkoj gjithmonë virgjërin tek aktorët politik. Politik do ketë kompromise, sepse duket sikur ne po kërkojmë, shpesh që na akuzojnë sikur po kërkojmë priftërim në politik. Jo, absolutisht, ne kërkojmë thjesht njerëz të ndershëm dhe taft. Janë dy gjëra krejtësisht minimale që mund të kërkojmë nga politikanët që votojnë. Në qoftë se edhe në partinë, madje edhe tek LSI-ja që për mua është një forcë kryesisht të themi klienteliste në mënyrën se si vepron në realitetin politik shqiptar, mund të ketë afrime në qoftë se vërtet bëhen ndryshime, duke sigurisht duke ndryshuar leadershipet ekzistuese. Është qartë. Ergys, faleminderit shumë që ishe me ne. Endri, faleminderit. Ju përshëndes edhe Endri. Edhe unë ju përshëndes të dyve. Mirë, ju faleminderit shumë. Të dyve, mirë miq, do të ecim atë, kalojmë në publicitet dhe kthehemi për pjesën e fundit të diskutimit.